unë nuk e kuptoj, nuk e di, po unë kam kryer përshtypjen që banorët e tjerë vdesin për Rogertin. E duan shumë. I shkojnë grup te dera, atje. Ai si me qenë magnet më valla. Shiheni pak. Shpellar. O klysht! Shpellar. Selin tallet me ty dhe turp e faqja zesh për grupin që ti përfaqëson. Shpellar. Përfundimisht. Që ti që merresh me Joelen turp kesh e merresh Selin me te. Por ti s'ke pikë burniet s'ke. Kam shumë kohë që i kërkoj. Po sa ta jeti mëna unë këtu. Po, pa problem. Pa problem, se dojnë shqiptarët me pa edhe pak. Po te për sa ta i mëna. Edhe pak. Po të pakten unë nuk jam që më sjell mu i fe. Megjithatë vlen për të theksuar që Gimbo ka mësuar diçka. E ka mësuar nga Selin këtë, që nëse do të kapësh Prime-in, shko zgju me Rogertin. Atje, kapu me Rogertin e kap Prime-in. Se nuk i jap shpjegim tjetër, e kupton? Ai është i izoluar atje në punë vet, nuk hyn fare në shtëpi. Këta demek nuk e do asnjëri, po gjithë grup atje. Të shiqash magneta apo e vetmja mënyrë për të marrë vëmendje sot në shtëpi, e vetmja situatë që ndoshta të hedh të çon drejt Prime-it është të zihesh me Rogertin. Pra, thelbi është këtu që banorët vet e kanë kthyer Rogertin në personazh kryesor të asaj shtëpie. E kanë kthyer vet ata. Nuk ka nevojë të ndërhyet nga jashtë, nga publiku, me vota, me gjëra. Vet ata janë ndjen mungesën çdo sekond dhe prandaj shkojnë aty. Bravo.